Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Një grua nga Elbasani blen rrobat e Gabi. Befasohet nga ajo që gjen. Ka plot vajza dhe gra që sulen për ditë ose sa herë që munden tek tregu i Gabit, siç e thon, ose kudo ku shiten rroba të përdorura. Në Elbasan ka disa pika ku shiten të tilla dhe mes tyre u gjen dje një grua me banim në këtë qytet, teksa ishte duke kërkuar në morin e robave të vjetra për femra, Gruaja pëlqeu dhe u fiksua pas një xhakete e cila ishte firmato. Xhaketa u blejo fort lir duke menduar tregun e Romëve, por shumë lir se sa kushton kushtonte blesh në dyqanet e firmave të re. Teksa u kthye në shtëpi, siç rënë vet gruaja, ajo rendi drejt lavatrishes që ta fusë për ta larë. E ashtu siç bën për herë me rrobat që lan, para se ta fuste në lavatrishe, kontrolloi instiktivisht xhepat e xhaketës. Ajo u befasua kur i hasën duart në një send të kësa enzori nga gjepi i brendshëm, pas e ishte një unaz, një unaz me godja vlerë. E lumë për zvullimin që më pas e tregoj kudo, gruaja shkoj të një argjendar, i cili pohoj se ishte unaz me vlerë rrëth 600.000 lek të vjetra, apo diku të 400-500 euro. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.